Edi Rama ka hedhur sot në erë dy prej kolonave kryesore të demokracisë dhe të shtetit të së drejtës. Sot ai dënoi me vendim gjykate pa asnjë provë opozitën dhe median që zbuluan dhe denoncuan për fshirjen në trafikun e drogës të vllajt të ministrit të brendshëm të Edi Ramës. Po sot Edi Rama miraton ligjin që synon të mbyll gojën medias online për të mos denoncuar aferat e rënda korruptive të ti dhe të familjes së ti, afera që fusin duart në xhepat e shqiptarëve për të vjedhur ata në mënyrë që të pasurojnë Edi Ramën. Të dy këto vendime, që minojnë demokracinë, kushtetutën dhe shtetin e së drejtës, Edi Rama i merr sot i ndihmuar nga krimi i organizuar. Me krimin organizuar, a i vodhi dhe bleu votat e shqiptarve për të sunduar në parlamentin i legjitim. Me krimin organizuar, Edi Rama kapi dhe sundon drejtsin. Gjyqtari Artan Gjermeni, i cili dënoi sot pa prova, Ervin Salianin dhe gazetarin Jetmir Oldashi, është as më pak, as më shumë antar i bandës gjakatare të Lushnjës, e cila ka nisur gjallërohet sërish nën pushtetin e Edi Ramës. Për Partinë Demokratike dhe për mua personalisht, nuk ka asnjë dyshim se ushtari i bandës Lushnjës e kishte marrë prej kohësh vendimin politik që Edi Rama e shpalli prej ditës së parë të publikimit të skandalit Gjafaj. Por ne nuk ka asnjë surprizë për hakmarrjen e Edi Ramës ndaj deputetit Ervin Saljani dhe gazetarit Jetmir Oldashi, që ekspozuan qeverinë e tij si të përfshirë direkt në trafikun e drogës. Në këto 6 vjet ne jemi përballur me padrejtsinë dhe hakmarrjen politike të Edi Ramës, sa herë kemi denoncuar lidhjet e tij me krimin organizuar dhe me aferat korruptive. Por pothuajse të gjithë përfaqësuesit politik të Partisë Demokratike, drejtësia e kapur ka vendosur sipas urdhrit dhe interesit politik të Edi Ramës, duke bërë palë me këtë pushtet të kriminalizuar dhe të korruptuar. Ana e ka mbyllur dot gojën. Ne, Edi Rama, me banditët e ti, me të korruptuarit dhe kriminelet e ti në polici, në prokurori, apo në gjykata, jo, dhe kur nuk do të na e mbyllë. Ne jemi Partia Demokratike e Shqipërisë. Ne jemi sot partia që gëzon besimin e shumicës dërmuese të shqiptarëve. Bashkë me ta, ne do të bëjmë të mundur ta shpëtojmë vendin nga një kryeministër që sundon me një grusht kriminelësh dhe oligarkësh. Partia Demokratike është dhe do të jetë në krahun e çdo qytetari, të çdo gazetari që denoncon padrejtsinë, korrupsionin dhe lidhjet e Edi Ramës, familjes së tij dhe qeverisë së tij me krimin e organizuar. Mesazhi im për Edi Ramën është i thjeshtë dhe i qartë. I ke bërë llogarit gabim. Ju faleminderit.